Shqipëria është përfshirë nga moti i acartë. Këto pamje vijnë nga Pogradeci. Mëngjesin e së hënës, gjithçka ishte ngrirë. Temperaturat atje shkojnë deri në minus 12 gradë Celsius. Sipas informacioneve që vijnë nga Juglindja, në 12 fshatra në Korçë dhe Pogradec ka mungesë energjie elektrike, duke bërë që prej 3 ditësh 2455 familje të jenë pa drita. Ndërkohë në aksin Bog-Theth, në veri të vendit, punohet për largimin e borës që sjell era si dhe për kriposjen e rrugës. Ulja e temperaturave ka sjell dhe ngrica në rrugët dhe trotuaret të qytetit të Vlorës. Atje vjen i pezulluar lundrimi për mjetet e vogla dhe anijet e peshkimit. I pezulluar lundrimi është dhe për tragetin Vlorë-Brindisi, ndërsa pritet për mirësim rreth mesditës në det. Autoritetet kanë rekomanduar që të gjithë makinat që do të udhëtojnë për në zonat malore të përdorin goma dimërore dhe zinxhir.